Kur të mbarosh, aty jam. Faleminderit që pranove për intervistë. Si e? Jo përshtat me burgose? Jo, vetëm me një 2 emigrant. Emigrant? Në shtuar shumë në fakt. Më shumë emigrant në rapin për çdo javë. Si e kalon kohën? Mirë. Flej shumë, lexoj. Çfarë po lexon? Krim edhe ndëshkim. Dostoevski. Interesant. Ke lexuar? Sigurisht. Vetëm se ti nuk po ndikohesh nga ai apo jo. Janë një broja, i dënuar për përdhunim, me pasoj vdekjen e Sara Donet, 14 vjeç, trupi i së cilës nuk është gjendur ende. Gjithashtu isha akuzuar edhe për përdhunimin edhe vrasjen e 2 vajzave tjera të mitura. E para Eriona Hoxha, trupi i cilës u gjet në zonën e Fargës, edhe Hilda Kongoli, trupi i cilës u gjet në pyll afër Krapës. Akuza në fakt këto të cilët rënë poshtë. Si e shpjegoj? S'ke asnjë koment? Dhe akuzohesh për vrasjen e 3 vajzave të mitura dhe dënohesh vetëm me 5 vite burg? Unë kishin dënuar më shumë, po për 2 tjerat nuk kishin e provë bince. Më fol pak për Sarën. S'kam në koment. Gjojane, unë nuk jam as prokuror, as gjykas edhe as hetues. Jam thjesht një gazetar I cili ka shumë pyetje, por pa përgjigje. A mund të flasim hapur? Nuk të ndezesh. Nëse ti dëshiron unë ndes, po mendoj mbase jemi më lirë shumë shumë. Po. Më mirë kështu. Pra, Kishte një fjongo të kuqe. Ma ishte truri. fjongo të kuqe. S'pupë, ai ishe ti asistenti socialist. Pa merak pra se është e figur. Po. Isha asistenti social. Si e binde që të vje? Si ishte vështirë. I thash të vinte te unë që të merrte dosjen për të përfituar ndihmën ekonomike, se duhet ta firmoste jam dhe ishte urgjente. Dhe ajo erdhi. Kishin nevojë për ndihmën ekonomike. Po pastaj? Nuk rezistoj fare. Jo. Bëri shumë rezistent, më shumë ka që ma merrte mendja. Më trego pak si e rodhën gjërat. Ja afrova nga mbrapa, me priste dosje. Era e saj, fjongoja e kuqe, ju afrova nga mbrapa dhe pusa në qafë. Po, pastaj pati fajin vete e kurva se u ngrit në këmbë gjuajti me shpull. Po ti si reagove? Dhuna se dhunë. Dhe pastaj?
Nuk më kujtohet me detaje, po rapa ndjenja, edhe pastaj u zgjuan krevatin i lidhur. Ama më kujtohet mirë tmerrin në sytë e saj. Për sa kohë mbajtë penë? 2 ditë. Po pastaj si e vrau? Aksidentalisht. Quajta me tavën kokë, po nuk doja ta vrisja. Ose jo që në atë moment paktën. Po ajo të lutej që ta lihet lirë. Vetëm fillim, pastaj qante. Vetëm se kishte një të qarë acarusi që qante trapin. Po pastaj para se ta vrisit, të shprehun një dëshirë. Po, donte të shkonte ndajt në një vend ku thoshte që çonte jati për piknik. Po trupin ku e hodhe. Ja, plotsova dëshirë. Nuk të erdhi keq për si moment. Po, merdi. Po vetëm që mbarua më shpejt. Okej. Mjafton me kaq. Mbaroi intervista, ka shpejt. Atë që desha e mora. Nuk jam gazetar, por kur? Jam baba i Sarës.